Abonent të dashur të ardhmueshëm, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi së bashku me pamje nga palestra 1 Tetori në Prishtinë, ku do zhvillohet ndeshja e dytë e gjysmëfinales së Kupës së Kosovës mes Sigal Prishtinës dhe Bashkimit. E paret janë lojtarët e Bashkimit. Clarence. Morina lirohet, provon me njerë për treshën, Altin Morina. Që edhe Rahoveci, edhe Ylli, edhe Bora, edhe Peja, edhe Prishtina. Por vetëm një Jovovic dhe Clarence, janë e mbrojtë shumë e mirë, Zikor është i pamarkuar, John Zikor! 3-5! Epërsia është e parë, apo i raport që është në epërsi tashmë skuadra e Bashkimit. Sinani me rebound, pasimi rrezikshëm. Clarence arrin të ruaj topin mjaft mirë. Për cilëm Clarence shkon vetë, Clarence të layup, epërsia prapë Sigal Prishtinës. Janë depërtimin Wamos në anën tjetër. Janë mbrojtja mirë Clarence, arrin të ruaj topin Cousins, Nwamu. Janë për me ka kruku, Nwamu në balore për tre. Tjetër treshe e Bashkimit. Janë pasim shumë i mirë për Kakrugin, prerja ka qenë edhe më e bukur. Bailey ndalet për tre, shënon Bailey. Shorter. Për Wooten Junior, Wooten Junior, aj, aj, aj. Çfarë përplasje topi në gosh nga Kenny Wooten Junior. Shumë një shpërthimin për para dhe më pas shkëputjen. Pasimi për Kremer i gabuar, janë top i vjedhur, tranzicioni është të shpejt i Bashkimin, Nuamu shkon dhe, Nuamu! Që të qoj pasimin të Shorter që provon tashmë treshe, Shorter! Tjetër rebound në sulm nga skuadra Bashkimit, mungon box out Ismailit, nuk i shënon për tre. Time out, Sigal Prishtina. Ja, një për një me Shorter, Bailey për tre. Kjo i duhet ndoshta Sigal Prishtinës. Clarence mundohet bëj hapjen, shërben nga Marina, Bailey i lirë nga anash për tre, Adrio! Bailey treshja e dytë. Shorter nga anash provon me njerë treshën! Big Clarence! E Shorter, Bailey. Me njerë për treshën Bailey. Se mbetet prapë janë një dhe Jupin, Wamos nuk ka kompletim të aksionit dhe më pas Clarence në tranzicion që përplas topin në kosh, 39-40. Bunjaku nxjerr perfekt për Shorter, apo është Wamu për tre shënon. Bunjaku vonohet, lirohet me topin në fund në nxjerr jashtë për Zeqirin, janë një tjetër treshën që shkon brenda nga Wamu. Adrio Bailey, matet, provon treshën Bailey, shënon Adrio Bailey. Shorter për dy, shkon brenda gjuajtja Shorter. Ja, Shorter për para për Zikor, Zikor për Bunjaku, Bunjaku për Zikor! Pik të leta. Vonohet Prishtina të kthehet në mbrojtje pas topit të humbur. Marina, ja një pasje për Clarence, jo i vëmendshëm Zikor! Përplas topin. Në kosh në fund Clarence. Bede prapa Nwamu. Adrio Bailey, ja një për një me Armstead, Bailey, 3 sekonda, Bailey për dy, gjuajtja vështirë! Oh, Adrio Bailey! Shorter, Zikor, lëviz mirë në duel me Kremer, Zikor! And one! Për shmangë Shorter, ja pasimi për Altin Morina, për Adrio Bailey! Alley-oop shumë i bukur, një aksion i mirë i Prishtinës. Armstead për tre. Shënon Malcolm Armstead. Ismaili, pasimi shumë i mirë për Morinën. Sinani, provon shkoj vend në presion të kohës, shënon duke përdorur tabelën. Tani topi humbur, pasimi për para për Clarence që përplasa një topin në kosh. 50-65. Zikor, arrin rashmon ka krukin, aj, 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 John Zikor! Çfarë përplasje e topin në kosh nga Zikor. Po, shkëputjen e Wooten. Leson Zeqiri, i pa markuar për tre, Leson! Janë bej topin, arrin ta vjellin në fund lojtarët e Prishtinës. Bailey provon shkoj vet, Bailey shkëputja për ta kryer me layup. Armstead për Nwamu, Leson Zeqiri, dhe do të kemi një alley-oop për Zikor! Time out tashmë nga skuadra Sigal Prishtinës. Formale. Do t'jetë koha mbetur në çerekun e katërt. Ale pasim Marinës për Kramer, pikë të leta. Si në gjysmë finalen e parë, Bashkimi që tashmë është finalisti i dytë i Kupës së Kosovës, ku kundërshtarët do ta ketë skuadrën e Trepçës. 69-85, Bailey më i dalluarit e Prishtina.